në telefonatën në mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga pisni? Moza nga Librazhi jam. Moza, si jeti, si u kthiva, Milia? Mirë, juve mirë? Mirë, bukurë jorda, dhe shumë. Aldo. Po, Moza. Unë mendoj për temën, që burrat... Burra kish ushqehen keq. Ushqehen keq. Ushqehen keq. Ska aktivitet. Abuzojnë me këto pijet alkoolike. Edhe gjithë sa i shikon burrat, shumica e burrave me bark të madh. Këtë mendoj. Keq ushqyerja. Keq ushqyerja. Kjo është arsye pse burrat i kanë më shpejt, ë? Po, po. Është qartë. Po, që do më thënë, hanë ndryshe nga gratë, hanë veç grave? Jo, nuk hanë ndryshe, nuk hanë ndryshe, po abuzojnë. Do më thënë, qëse në shpi... Abuzojnë në ushqimin. Jo, nëse në shpi gatuhet... Hanë më shumë, mbase hanë më shumë. Nëse në shpi gatuhet një gjë... Nuk zgjedhin ushqimin. Nuk dëgjon. Nuk e zgjedhin ushqimin. Nuk dëgjon. Hanë ata që duhet. Nëse në shpi gatuhet një gjell, një vakt. Burri ha veç dhe gruaja ha veç? Apo hanë? Jo, bashk kanë. Po atëherë kur hanë bashk? Si i kam këtu më shpejt? Bashkan, po është edhe kjo pija alkoolike, mendoj. Pija po, po dhe ushqimi më bëri përshtypje, se përderisa han bashk. Ky ha gjë tjetër dhe gruaja gjë tjetër? Jo, bashkan ato. Po si? Po han më pa grat. Han pa grat. E kontrollojnë ushqimin. Po ushqimin e bë gruaja. Po gruaja bën ushqimin, po nuk han ai shumë. Aha, është sasia do ti. Po sasia ushqimit. Pra nga dashuria gruaja e qave shpejt. Jo. Po se shpibi. Jo, kam dorë vetë ushqimin ai. E marrë. Pra s'duhet të hongon me tas, duhet të ngrënë me pjat. Ai sa duhet. Në rregull, kjo është e ngrëna, në rregull. Po. Mirë, Moza, falenderoj shumë dashur.